Allahu Gjelle Gjelalu jo më kot, thot në Kur'anin femelar, kitabun, enzelnahu i lejke, mubarakun, li jetë dëbëllu ajatihi, wa li jetë të dhekara, ulul elbab. Ky është një libër që ta kemi zbritur ty, o Muhammed, një libër i bekuar. Nuk mjaftohet me kaq. Pra ta kemi zbritur, edhe unë mjaftove duke lexuar këtë libër. Jo. Li e debbaru ajatihi, që të meditojnë në ajetet kuranore, wa li jetë dhakara ulul elbab, dhe të përkujtohen njerëzit e menqur, që do të thotë, Allahu Gjelle Gjelalu në kaftuar neve, të gjithë muslimanve, të gjithë besimtarve, në katër shkallë dhe në katër etapa. Fillimisht të lexojmë Kur'anin, por kjo nuk mjafton. Nuk konsiderohet lexim i mirëfillt ai lexim që nuk të çon në meditime. Ato ajete të bukura që lexoi Hafizi, ne duhet të meditojmë, duke filluar nga vetë këndusi, nga vetë dëgjuesit dhe të gjithë masa e muslimanëve, ti lexojmë dhe ti meditojmë. Por dhe meditimi nuk është i mjaftueshëm nëse ti nuk përkujtohesh. Vjen shkalla e tretë, atëherë këtu tregon sinqeriteti. A mendove se lexove, meditove, arrite deri aty sa të përkujtohesh, të analizosh ti mirë vetveten tënde dhe të gjithë të mos ta hedhësh në praktik, nuk je nga njerëzit e sinqertë dhe vjen etapa e fundit që është kulmi dhe thelbi i sinqeritetit, qoftë në leximin e Kuranit, qoftë në agjërimin e Ramazanit, qoftë në faljen e namazit dhe të gjitha ato adhurime të tjera që ne ja dedikojmë Allahut subhanahu wa taala. Le ta përsërisim edhe një herë tjetër se është tepër e rëndësishme për librin e Zotit në jetën tonë përditshme. Leximi nuk mjafton nëse nuk ka meditim. Meditimi nuk është i mirëfillt nëse nuk përkujtohemi dhe analizojmë vetveten tonë se ku gjendemi me fjalën e Allahut xhalla xjalalu. I gjithë ky përkujtim nuk do të ketë vlerë për ty o musliman, për ty o besimtar, nëse ti nuk do ta hedhësh atë në praktik. Atëherë ky është një mesazh i qartë për vetë folsin, unë këshilloj vetë vetën time, këshilloj dhe muslimanët, këshilloj dhe besimtarët, ato që i njoh dhe ato që si njoh, të gjithë me çfarë kemi mundësit këshillojmë njëri tjetrin, t'ja pranojmë këshillën njëri tjetrit, të mundohemi të punojmë me fjalën e Allahut subhanahu wa taala, nëse vërtet mendojmë se ato shpërblime të cilat i shpresojmë nga Zoti plotfuqishëm në këtë muaj të madhërisëm, të kemi vërtet një përfundim me sukses të Allahu Gjelle Gjelalu, për ndryshe jo më kot në ditën e gjykimit, do të vijet me këndusit e Kur'anit, si kur transmitohet në hadithet e sakta pejgamberit alehi salatu vë selam, do të apysi Allahu Gjelle Gjelalu këtë njëri. A e ke këndu librin e Zotit, pra Kur'anin, po thot e kam këndu. A e ke mësu atë, po thot e kam mësu. Që i thot Allahu subhanahu wa ta'ala? Këdhepte, këgënyu thot, li enne ke karakte l'Qur'ane li ju kala anke mukri, ti ke lezu Kur'anin që njerëzit tjerë thot shiko se sa mirë këndon ky, dhe ti ke mësuar Kur'anin në mënyrë që njerëzit tjerë thonë ky është alim, ky është djetar. Atëhere, çdo gjë lidhet me çfarë? Besnikërin, me drejtsin, me sinceritetin që duhet kemi ne me fjallën Allahut subhanahu wa ta'ala. Le dëgjëm një hadith që e transmiton Imam Muslimin sahihun e ti nga Nawas ibn Sam'ani, cili thot, ka thënë pejgamberi alaihi salatu wa salam, yu'ta bil Qur'ani wa ahlihi yawma al-qiyama alladhina kanu ya'maluna bihi, do të vihet me këndimin e Kur'anit thot në ditën e gjykimit edhe me istarët e ti të cilët kanë punuar me të. Nuk thot do të vi Kur'ani bashkë me lexuesit, do të vi Kur'ani bashkë me punuesit e këtij Kur'ani. Pastaj thot taqdumuhu suratul Baqara wa alu Imran wa tuhajjani an sahibihima. Thot do t'i paraprim këti njëriu suratul Baqara dhe surja Ali Imran, ku do të dëshmojnë dhe do të dëmesojnë të Allahu Gjelle Gjelalu për këte njëri cili ka ledzu dhe ka punu me fjallën Allahut. Kusht ka ledzu dhe ka punu e ka thënë vetë pejgamberi alaihi salatu e selam, lindë pytja, po pse pikri surja Baqara dhe surja Ali Imran? Sepse në surën Baqara janë shumica dispozitave të shëriatit. Ashtu dhe surja Ali Imran, pra këto janë dy surët më të gjatë të Koranit, shumica regullove të fikut janë aty, që do të thotë, kur të lexosh, shikoje fare mirë o njëri se çfarë kërkon Allahu prej teje, çfarë kërkon pejgamberi alaihi salatu wa salam në të gjitha ato urdhë dhe porosi që të ka dhënë, për ndryshe këndimi do të jetë fiktiv me vetë dëshmin e pejgamberit alaihi salatu wa salam. Transmeton Imam Muslimin sahihun e tij nga Omeri radiallahu anhu, i cili thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Vërtet Allahu Xhelle Xhelalu me këtë libër disa njerëz i ngrit lart, po me këtë libër disa njerëz i ul poshtë. Që do të thotë, nëse nuk punon, nëse nuk mediton, nëse nuk analizon vetveten tënde, sidomos në këtë muaj të madhërisëm, atëherë këndimi është fiktiv, nuk e përfituar diçka nga fjala e Allahut subhanahu wa taala. Allahu Xhelle Xhelalu do të ngrejë ty lart me fjalën e tij, por mund të ul poshtë me fjalën e tij. Në cilën mënyrë? Me hadithin tjetër kur thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "El-Qur'anu hujjatun laka aw alayk." Kur'ani është dëshmi për ty ose kundër teje në ditën e gjykimit. Në një hadith që transmeton Ibn Majah, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Hadha kitabullah." Ky është libri i Allahut. "Man ja'alahu amamahu qadahu ila al-jannah." Kush e vendos këtë libër për para ti, ky libër do ta shpije thot në xhennet. Wa man ja'alahu wara'a dhahri, e kush e vendos Kur'anin mbas shpinën së tij, saqahu ila an-nar, do ta shpije thot, do ta çoj ku? Në zjarrin e xhenemit. Allahu xhalla xjalalu na ruajt nga zjarri i xhenemit.